fir i kem do se bepa. Në fir i keni? Po, vanaj. Vanaj? Po. Qaj keni ato vanajt në fir? Në una jam do djel të halë si ko. Ky katun këto, o plot me shqiptara? Ko kun? Ko, në rashisim, përbes ko, majons ko, shlimoj ko, i grisht ko, konjuh ko. Pra thona se inam Turqi, po kur mësojmë nga ju, na duket sikur më shënjë Shqipëri se përmendin krejt farefisat e shqiptarë. Kjo është miqësia edhe mikpritje e vjetër shqiptare. Sharban, po. Ene si u gjet për herë të parë, si e gjet për herë të parë hallën? A kujtohesh? Në hallën s'kena mujt me zatit. Djelët e tina. Po çfarë do të ketë na pe Shqipëri i na dal toplic. A përmendën në emër qyteti, a Katunu, Katuni se prika? Toplico Nish. Pre Shqipnie? Jo, pre Shqipnie, Nish. Po, pre Nish, po. Pre Shqipnie, Nishin do të... Po, pre Shqipnie, pre Kahit, a diheta? Po, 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 dhe këtë firit. Pre firit? Pre firit. Ne, po, sa që temi në Shqipëri? Ta që duhet të nëzhet sa që, duhet të bëti nëzhet shumë. E flis në Shqipën shumë, shumë të pastë. Bab gjyshi jam. Baba i babës tam, qëtu gjëna le, qëtje. Valem gjymësët natës me bo byrek, vetëm ne shqiptarët jemi. Gjymësët natës, vetëm ne bëjmë byrek. Hamza, kështë zëtit. Hamza, kështë zëtit. Hamza, kështë zëtit. Ka unë në misafir prej Kosovës, në në ime kështë të flitë. Hu, hu, hu. Në në ajo të dhe në kështë të kështë të kështë të kështë. Po kjo është miqësia edhe mikpritje e vjetër shqiptare. Në Shqipëri s'kam vetë. Asë Shqipëri nuk kanë gëtë. Shini burë i në cilonë se kjo amëllarë. Në kjërës. Shini në kjërës. Shini në kjërës. Shini në kjërës. Ja ha edhe fund të pisë kajmaku, no? Jo, kajmak së është, mozë është. Kërë i kompile. Mozë, mozë. Pëshej, pëshej, jepë. Üzerine jene hasır bir beton. Onun üzerine ahşaptan. Ahşaptan böyle komple camlı etrafı. Veranda. Veranda tarzı ama katlanır camlı. Çok yok.
Është brumi. Mirë, më selavi të rrafon masa. Ha, hedhe kajmakun përpara, tani po hedh brumin. Ishte masa dot. Vaj, nuk përdor, a? Ja. Ja, s'ka. Jo, jo, ko. Ja, ko jam se. Jo, pse kajmak? Vesh se kajmak, dhe pa vaj. Shravun e kajmakun për para, tani po e hedh brumin. Brumi është bo vetë me mjell, me uje, me kryt, pas e gjot jetër, a? Hoca burada oğlum. Kim? Burada be. O azam kürek. O zamana kadar yeterin. Artık koca değiştirme zamanı geldi. Onun üstüne şey koymuyor musunuz? Ateş. Hamza. Yani tüm zeyn her pruşin, tüm muşta açın. Pastay masin zeyn pruşin. Hiç açmam. Ha. Bu bu pruşi tane. Ben Bafra'dan saç aldım. He? Bafra'dan. Yok ya. Vallahi orduya gidiyordum, bir komşu var bizim biraz. He. Orada giderken gittim. Bafra'dan saç aldım, orduda filiye yaptı. Hanım yaptı. Bizi burada yaptırıyorsunlar. Bak göstereyim ben de. Vallahi cüm sıt nat saç da ora. Sobu ora. Dümdüm dıyete nat sa. Nim dıyete cüs. Kote dümdü. Sa minuta duhet rritë kjo tash i saçi e myll? Kaç dakika? Ta duhet ta pjeki pak atë, nuk e ka pjek hala. Pa marri vaga jo ato, po. Pa kështu bëhet flija këtu në Turqi, për shqiptarët e Sakarjes, të cilët kanë ardhur nga kopliku i Kosovës, nga topli... topliku. Po bëhet flija, kanë dhe zjarin, ora 11 gjusë natës, vetëm që ta shfaqim me për juve. Da, varë, ja. Mim Roma i akşam var, sonra bir şey vardı günümüz. Kjo është mikpritja e shqiptarëve këtu. Pregaditja e byrekut fli. Fli është i përket zonës së Kosovës. Sabaha kadar yapmıştık bu gece. Pra i kërkojnë edhe njerëzit i shisni flijat, edhe për dasmaja, edhe përgjësit, i kërkojnë prej stamoli, prej burse, ku doj dërgoni, ha? Ja, bu arë në butë flijat së dërë, në sëllë japë dhe në gjyri osë në usë, adhe gjë kajma këta, ja falan kullanëllë më jo. Harika. Pra aq shumë po preferohet ky byreku shqiptar këtu flija, sa që edhe turqit bile si kërkojnë kur kanë ndonjë organizim mbrëmje mysafir, i japin si parishin edhe këto bëjnë byreqet dhe i dërgojnë. Po sizin u gjë. Pabi ja. Stim më, yoksa? İne kaymak atıyorsun. Her şey. Her şey. Një shtres kaymak. Një shtres brum. Një shtres kaymak, një shtres brum. Dere sa kërgjë të pësia. Sarmayla, başlayalım. İyi bir şey değil.
Sağ ol. Şimdi hocamızı burada sıkıştırıyoruz. Pazartesi günü de... Pazartesi günü de hocamız... Ayrı bir muamele hepinize. Bir var mı arkadaş ya? Siz bundan daha çok kazanıyorsunuz. He? Para Allah belki getirersin. Yok. İstemiyor. Bizim şey her şeyimiz bir. Onun da benim, benim de onun. Çok iyi. Ana tarafı galiba. Yalnız Elazığ, Akyürek. Esma. Bir dakika dur. Bir de Esra. Karşıma karşı. Yakalayamıyorum ki kelimeyi. Hepsini kaçırıyorum. Üçlü kelimeler şey gibi. Dans ediyoruz. Ya bir şey de böyle işiniz var diye bana. Ya yok. Ama. Kaydettim, kameraya koydum. Hiç böyle bir sorun sıkıntı yok ya. Vaktiniz varsa hele hiç problem yok. Sabah kadar yaparız, dururuz bir kere. Ne olacak? Biraz, evet. Bir yani giderken götürürüm ya abi. Yoksa sen nasıl geçeceksin? Ay mis gibi yemin ederim. Ya. Aa, bana çok... Yağlar, kameraya yağlar bak sonra. Hmm, hı. Dört. Papaya marunda dvinja da jo. To bo vije pro. Aynen. Osman. Han geldi mi? Alayım. Sosyete işini bırak Allah aşkına. Bak el en... Parça nuk otu horn yeri yada tapaya biraz. Kimse yemeyeceğini anladı. Ondan sonra kesmeye başladı. Değil mi? Yoksa ben mimoza ve Osman ellerine koyup ondan sonra herkes aç kalacak. Kola, ayran, hiçbir şey. Kamil abi, benim bildiğim kadarıyla bir tek bizimkiler Arnavutluk'tan geldi. Ha? Bir tek bizimkiler Arnavutluk'tan geldi yukarıdan. Onlar Kosova'ya Arnavutluk'tan geçti. Çok eski de, bizimkiler de öyle. Bizimkiler de Kuzey Arnavutluk'tan. Dhe përshëndetje të nderuar miq, përsëri vazhdojmë ciklin me shqiptarët e Turqisë. Për momentin jemi në Adapazar në Sakarya, Beshkëpry, ku është një zonë banuar nga shqiptarët e vjetër. Për më tepër të dhëna, do bëjmë ngjizimet me zotrin që kemi pranë, së pari të njemi. Mirëdita, përshëndetje. Shumë faleminder. Unë faleminder që në prite. Na vazhive kena, shqiptar jena, mësafirin dhëtë me rënue, me rënu. Emnin si e keni ju lukë? Hakim, komen. Hakim, po mbi emnin? Mbi emni Yıldız, a kabilin e kom Rashid. E keni Rashica? Rashica, Kosovë. Nga Kosova jeni? Po, pe Kosova jena dalë këtu. Kur, kush ka dalë këtu, baba, Babgjyshi? Baba. Babgjyshi dhe baba? Baba. Baba ka lej atje? Po. Në qa viti ka lej baba? 1900. Si e ka pas emnin baba? Recep. Recep. Rashica. Rashica. Po gjyshi si e ka pas emnin? Din Rashica. Din Rashica. Edhe gjyshi ku ka lind? Pej. Në Pej. Pra nga Peja, o, janë familja jote? O, po. A sot janë në Vushtërin. Në Vushtërin. Po. Po më përpara a kanë qenë prej Peje apo kanë shku prej dikujt në Pej? Pej Shqipnien, Toplit, pej Toplit e Kurmujt, Osmanlija, Orl, Unhije, Sërbi, jëndalin pej, për më dalë Shqipnin, nimi e 1912 Italia me Shqipnin, kthehen më anë Tyrki, edhe në anë Tyrki. Në qa viti kanë armë Tyrki? 1912. 1912. Po prej Shqipërie, më qarë viti kanë hikë prej Shqipërie në Toplit? Po, ato se divet, boba, që që dhe kërë, na prej Shqipërie i nga dalë në Toplit. A përmente në jemër qyteti, a Katunus, Katunis e prej ka? Toplit o në Nish. Prej Shqipërie? Jo, prej Shqipërie, Nish. Po, prej Nish, po. Prej Shqipërie, Nish në dalë. Po, prej Shqipërie, prej ka ahit, a diheta? Po, boj, boba, dhe këtë firit. Prej firit? Prej firit. Ha, prej firit. Po, baba, kur ka arë këtu, sa familje kanë arë? Ka dhe vla kohëllë me vlazni bashkë, me migjallarë bashkë kohëllën. Sa veta? Alla, më thonë janë 20 vetë jenë konë. 20 veta? Po. Po pse kanë hikë prej ati, pse kanë arë? E ka marrë shkavi të nënë dhe në vëtër. A kishën kalu në i të keshe? Këtë keshë shumë, këtë Tyrkia i ka belki 5 milion shqiptarë. Masë ma tepër se? Ma tepër, dhe vesë 5 milion për dhëmë. Qashtu. Po ati a kanë lonë fare fis, a kanë lonë akrabat? Kena kushiri, këti kena kushiri të Vushtërin.
A keni vajt janë e poni me ta? Që vlovi, kur jenë majma thonë, vlovi. Vlovi është ty? E, vlovi që. Hadë e lërë. Mirë si ju kemi gjithë. A jeni mirë? Mirë, rahat. Prej Shqipnije. Prej Shqipnije. Kjo vlaj madhë. Po, Rizaj. Ja, kjo është surpriza e programit për momentin. Na erdhe gjyshi Rizaj, ja, për momentin. Prej kujt prej Shqipnije? Unë jam e Krujës, prej Krujës. Po. Na në firi kemë do se bepa. Në firi keni? Po, Vanaj. Vanaj? Po. Qaj keni ato Vanajt në firë? Në una jam do djelë të halës i kohë. A tje? Po. A keni folë, jeni lidhë me ta? Po, jëmë konë par vjetë me gjithë qëqët. A, po kurin e taku për herët parë? Që atyre kërë për Shqipnija. 90-ën? Atyre një djallë i halës të nëndë me një djallë të vjetët. E tani nuk mëshin më marrë vize, më shku transit Jugoslavia, nuk jep ke transit vize. Po? 7 muaj me të në këtu. Po. Po si u kine lidh me ta, a kine pas letra, a kine pas marrë me letra? Me dhe ambasadat Shqipnis, u mërshim vesh. Ambasadat e Shqipnis, po. Pra, kanë ardhë ato prej Shqipnije, jeni taku, po a keni shenë marrë veshtë ma përpara me letra? Ma përpara me letra. Ju shkryshin ata ju? Po, na shkryshin letra, na shënëshin, tani u murëm veshtë halën atë që e kanona. Po, si ka shenë lidhja e parë si kini bo me ata? Se, nësa tha vlajtë... Po, të vishin këto të lanë me dinone. Ambasadat e Shqipnisë, kur vishin këtu, tani me ta u mërshim veshtë, i thamë që këtyne qashtu i kemë dëse bepa në firi. Po? E i lëpën, tani da ta në shkru. Po, kush jetë. Ju pa të thonë baba ose gjyshi se në firë kini farefis? Ju pa të thonë emrat? Bab gjyshi. Po? Motrën e kom atje, baba i nonës, bab gjyshi. Po? E kom motrën firi. Po? E tani qatë... Dolim, pe aty... Të blizë, pe të blizë, a pe... Pe... Së mujnë më shkumë pej vinë Tyrki. Shumë interesante. 1912, se dojë më mire. Po prej Shqipnije në atë kopë se kishin hikë? Kure merë Osmanlija, e ka morë Osmanlija, këta mësëmën në ka zhitë në tonë. Kabinë. Shalion je me fisë. Shalion? Pej shalës dë vendë. Pej shalës? Po. Pej shalës dë vendë. Po, e bre shalion. Ja, kjo është Shqiptari në Turqi. Ju, a keni le këtu? Këtu. Sa vjeti keni? 79. Mashallah. Aha. 1912 në vlov, që pëthet baba, babgjysh o dollë. Baba jam 19 vjeç o dollë. 19 vjeç ka dollë prej atje? Po. Mirë se rizoj se më mirë, e din këma se une. Jo, jo, në ti shumë bukur, po i ka zë, po jo du të dyve. Hadek. Ka pason babgjyshi se kini disa, e kam një motër atje, një halë kini atje? Një motër, firi. Kur ju pa të thonë babgjyshi, këtë sa vjeç këshen kër e kem su për herë të parë? Babgjyshi jam 55 në dikë. Qofti Rahmeti, qofti Gjenetit? Ishala për krejtë, për gjithë. Pra, ju dha emrin e motërës? Po. Mbi emnin ju valla gapin? Mbi emni Sharban. Sharban. Po. E ne si u gjithë për herë të parë, si e gjithë për herë të parë halën? A kujtohesh? Në halën s'këna mujtë me zatit, djelët e tina. Djelët e tina i këna zatit, një gjalli tina e mirë edhe Bejluli erdhen qatere 90 vitin dukët. Po? Dojshin mu këthyje, po transit vize Jugoslavia nuk jepke. Një 10 herë im shkun s'ta mëllë me marë transit vizin, ta një shkun në ambasatë Shqipnisë. Ta shau, ju asë një marrë vesh me Tyrkin, asë me Greqin, asë me Jugoslavin, asë me Kërkon, i keni lëshu së kur dhe atë gjinim, vuhu, ta një në mëshmi mlidhe. Shku më në Merkez Bank, aty pedin kua Merkez Banka, në Banka Larë Gjatëdesi, mi prish dhe pare, ta si në marrë vesh me Shqipni, për para mi prish, nëse, mas më ramin herë, ma 7 muj dite, i shkon një djali Tyrkis të i kënu në Belgrat. I ke shlu dhe njerëzit cilvend, ha? Po, valla, e qashtë dhe. E tani, a i djali Tyrkis, atje në Belgrat i shkon të i kënu, universitetin, fakultetin. Tha, qa keni problem, tha, shau transit vizës për jep.
Shkoj fulli sërbisht me atë konsulosin e Jugoslavis. Da pasaport, bo dhe thash, më lesa u bo kjo fulli. Edhe jam dha vizën e shkun. Po, po ti në Shqipni a ke shku në i herë? Tri herë. Tri herë? Po. Në Shqipni a në Kosovë? Shqipni me të shoqën bashkim konë, banaj ka tënë në firë. Banaj, të fshati, banaj në firë ke qenë? Po, par vjetë. Si të kanë prit kur ke shku atje? Po, aty e ka lavin aj e meri, gjallë halon, më s'ka vdek që dy vjetë. Gjallë është, mini kishë, djelë ti kishë. Si u ndjeve, si u najve kur shkove atje? Lavi tina kur o konë këtu, me emën temën, se më vetja i tha, ka jeti, tha shumë e jëmë pej Turkije rizoj, ta një e ka njësë më kojtë. E që aty, njëjtëm pak, humurum vesh, me do dojtë mi jëmë kënë shkue, dojtë i konë fushë Kosovës, ke që kollë. O, se e kanë mi emrin? Ke që kollë, e me razimi, a dhe mazimi. Krasniq janë ata? Krasniq, po. Aty venalijën ata. Ata dojtë e mi venalijën. Venit e të. Po. Po ti sa fmi ke e të i gjysh Riza? Una? Ha. Una një djole një qike kom. T'ke një jetën. Po, shofë se e folë Shqipën shumë bukur. E flisë në Shqipën shumë të pasër. Bab gjyshi janë. Baba i babës tam, qëtu gjëna le, që atje. Edhe, thëj ke mu s'kinisht më së më fëllë se babë gjyshi me nëj ke më shku apet Kosovë. Për baba thëj ke mu në nuk shkoj, e që aty te i shku më shkollë, u dëftë me mësu pak turqin e më shku në shkollë. Po tjetër, që këllëzohet e babë gjyshi ma? Qarë të regon të babë gjyshi ma tjetër? A në historit vjetër, a të regon të... Oshë në i gjonë që të ka gjenë në menë si ka kalzu babë gjyshi atëherë? Babë gjyshi atëherë pej të plise që i ndolë magjer, Kërnis, Klin Begit, në haja pes, aty kurionor pej të plise në kusherit i kemë vështërë. Aty ishtë në kinë panet 6 mujë ditë në Bukovsh, edhe thë dohëm qëtu, ata thujnë përrim qëtu, na i nashku në Kërnis, një katon që aty në Skenderajt, për të Skenderajt. Po në Turqi, pse kishin ardhë? Qa i kishtë e dytëru më ardhë në Turqi në atë ko? Po edhe para neve, i nërë më haqër këtu boshnake shqiptarë. Një mije... Kërë ndalë pej Toplice, do i nërë këtu. Po në Toplice, në atëko ishin bo shumë masakrimet shqiptarve. Kishin pas kalu shumë, heqë shumë kesh shqiptarë në atëko në Toplice. Sërbia atërë që shukara, që u bo, që u marru, Allah alen. A, moj Sërbi, moj shtrige vjetër, prej shqiptari që rëdhën më tjetër. Ta një karo Sërbia dytë, kërë ndalë të atënë në Kosovë, që ta shqiro... Sërbija që 2-13 vjetë për para plët ka këtu bëshnjake shqiptarë. Shqiptarë, po, gjithmonë kanë heqë. Qashtu. Po kur ka ardhë këtu baba, babë gjyshi, a ka ditë turqisht kur ka ardhë këtu? Ishtë një fjallë turqisht se ka ditë. A ka pas në njëri si e ka prit këtu? Qysh? Ka pas në një këtu si e ka prit? Kur kënë se kanë gjyftë, që të menzi kanë venue, se nuk i leshin turqelit ta më venu, po i jep dhe pare babë gjyshi, jashtin mëftarit në gjep, dhe të leni këte magjer për këty në zaralës vjen, e që tu kanë vendos, e kanë pënu në të ditë. Me qa punë janë marë kur kanë arë si filim? Me bujësi. Me bujësi? Me bujësi në të ditë, në të ditë. Kanë pënu, po në tash, kur di që në të pleshtu, në këna shqitë. Tokat këne shqitë? Gati, përmi 300 hektarë, toki ka bli baba jam këtu. 300 hektarë të okë, mashallah. Po, edhe. Rashit, kalablak jene. Ha? Kalablak jene, Rashit. Këto? E me mi gjallar, me re jenë nimi vetë. Mi nimi vetë? Po, edhe. Pra, kini erë vetëm rreth 20 vetën në të ko, para 100 vjetës, 107 vjetës, edhe tani një borë rreth 1000 vetë, a?
Çisi kalabak yine, nayına konvet vazni. Po? Mica dümvet, ayteti mic vet. Şumë kalabak jena, sot. Sot këto? Ha. Sa familje bëhen afërsisht? Pe tre vllazni veç, katër vllazni ishin këndol pe Kosovë. Njoni pa thmishti, thmija tre vllaznive jem na qëtu. Thmija tre vllaznive. Nimi veç mledhen me qika, me nipa, me kusherje, me mledhen. Nimi veç bëhen? Ky fshati këto, si shuhet veni ku banoni? Beshkëpri. Beshkëpri, pra 5 ura. He, 5 ura, Beshkëpri. Po pse shuhet Beshkëpri, pse shuhet 5 ura? Kur e kanë maru ashtu ura, kur e maru para 2500 vjetë, Roma dhërë që e kanë maru. Po në kohën e Romës? Kohët Romës e kanë maru urën, të se këtu ja ishë kohën i pekjëllu. Që më shku në Arabi. Për që ty, u me jetë kjo urë, Beshkëpri, për që thoni u kam jetë. Nga kjo e kam marë emnin. Thuajn që 5 ura ishin kongë, soj dhe jënë dëzut, jiret veç kjo. Kanë gjetë? Gjyshtë një jënës. Po? Ajo ura. E moqim që 2000 vjetë kusur. Për që ata i thujnë be Shqipëri, të tërë për qka i thujnë be Shqipëri, nuk e dim. Ha, këtu, ky fshat o shkret me Shqiptara, jo? Qysh? Ky katun këtu, o plot me Shqiptara? Ku kon? Ko, na rashis jem, për 5 ko, Majons ko, Shlimoj ko, Igrisht ko, Konjuh ko. Pra thona se i nam Turqi, po kur mësojmë nga ju, në duket si kur me qenë Shqipëri, se përmendin krejt farefisat e Shqiptar. Kër ligat ko? Turqi, shumë Shqiptar ko. Nizmir, Samson, Stamol, Brus, Nalabador, s'ko vend që s'ko Shqiptar. Po, ku do që shkoj, ajo që më tërhesh më te për vëmendin o gjuha Shqipe, ku e folin gjithë Shqiptarët këto. Që nuk ka thonë kur gjithë Turqia. Ashtë njëherë s'ka thonë gjohë për gjuhën dikura? Turqë që ndash Arnaut, që ndash Vlaq, që ndash... Nuk ju kanë pas të nuk për këtë, ha? Nalu, jo. Nalu, jo? Ja. Resmi... Gu është Turqia. Po jo, pas diskutohet e në duhet tjetë turqishtja. Në Shqipni, Shqiptare. Po, më Itali, Italishtja, më Angli, Anglishtja, kudo, është gjua kombëtare, është e detyrueshme, po ju vazhdimisht mes ju keni folë gjuën Shqipe, vele, keni... Me kemi në mëzue. Po. Me të burë që kërë, guën e kotë turqish. Po, po darsma këtu, si janë po darsma të vjetëra këtu? Po, i keni alëqu se shumë që nere ma mire konë se sot. A, si i kini pas bodi kur? Po, vëllë. Në që viti e martu te? Unë e këmë prisë, e këtë tamë shqiptarës jo martu. 68 në martu. 68. 68. Si ta ka bodarës më të? Boshnaki e këmë ora, u bitis shqiptaria. U bitis, jo, nuk bitis e shqiptarnia, pëse? Po. Kua baba o shqiptarnia? Unë do 16 vjetë që i martu. 16 vjetë që i martu me shqiptare? 68, po, kërpirme e këmë gru. Kërpime. Kërpime. Rejnë e kom gjakali. Po? Qështu? Si e këti bodarës më në tuj, në atë ko? Atere qashtu, konë burat aqik një ven, grot një ven, nuk u përzishëm. Po? Mas pori këti vloft, ja ku maru dorës më në, ja ku më buën sol. Po? Po, darës më në tate e kam me rakun, si o bo darës më jote, si e ke morë nusen, e ke morë me kala, e ke morë me kera? Jo, me taksi. Me taksi? Me qaj taksi e? Taksi, normal, ozel. Ha, me makin? Po, me makin. Po, darës më si e kini bo, atëhere, si kanë qenë zakonet për vëndërin? Se nuk i dim zakonet e vjetëra shumë. Wallahi, darës më ja bohët. Me të pona me surla, ma gjup t'i mërshim të pona, ma gjup. Ta një shkojnë e marën të njësre të dilën. Nusën? Nusën, e binë. Dhonëre nuk shkon. Grota e re, qikat e re. Po? Tri bia, burat e re. Tri janë gjia, i që ishën të mëqëmë. Po? Tri janë gjia të mëqëmë. Po? Edhe e binë nusën, ta një mu më shtinë dhonër që aty. Po? Qështu? Atë bonë në loj të? A të bënë në i lojë? Jo, jo, jo. S'kanë bose? Jo. Shumë kanë të regu, shumë këdarës ma të vjetëra, dhandrave i bojshin lojë në... Ju kanë bojë, që është në vojë. Kur shkën për herë të parë? Po, kur shkën, ta është tri ofdi të rinë nusja të une. Po? Ta një vjenë baba i tia i vlaja ko e ko, e mërë një ofdi të shkën. Po? Nusja atje. Po?
Kur shkon dhonri me marrë nusën atë, a e kjepin, a i qesin kafe me kryp, a ja ga thejn një vun. Më këpuc? Kapuc. Po? Po, që po qa i shepin? Si e shepin? Valohi, nuk e shepin. I shepin një mindera, ke pantolët. Po, e ja kepin këtu në karik. Po ty, ata kanë bo? Jo. S'ta kanë bo, pas kë shpëto. Pa më gjyshin e kom të po. Të fort. Qa ta? Pa më gjyshin e ka të fort për i pa më gjyshin, da? Po. Po, a do me quaj për shëndetje ke në firë, ke farefisi, ke kushret, në Kosovë. Selam. Gjithë shka ke, a do me quaj selam? Fala ketë firë aty. Behlulin koft, Hashimin koft, gjall, gjellët e ti, njipat e tyne. Së më duhur ma shmat, vjem që ta shmat. Në firjen ata, ke kusë të katu? Në firjen, në vanaj. Në vanaj, pra, ke Behluli? Po. Po në Kosovë? Hashim Kelmendi. Hashim Kelmendi? Po. E Kelmendit? Ömer Kelmendi. Ömer Kelmendi, Behlul Kelmendi. Behlul Kelmendi. Gjilve. Qeja familja është. Ömer e Odek, Behluli ishtë për jashtë ati punu dukën dukët në Itali. Hashimi gjallë, gjelti kishë aty. Pra për shëndetje. Fal krejt. Prej Turqie. Prej Turqie. Prej Adapazari. Prej Adapazari, prej për Shqiprije. Rizahi, Rashis. Rizahi Rashica, ju bënd fala. Fala shumë. Ju bëjnë falë ndërmjet televizionit shqiptar, ndërmjet programit Ura të drejtuar nga Artur Bejzade, e përshëndetje dhe për Arturin, si na jep mundësi me dëgju zonin tuj në Shqipni e në Kosovë. Faleminderit shumë për juve. Zotit dhashtë shnet, e ymër e i gja. Edhe juve gjithve. Edhe juve gjithve. Faleminderit. Selam, hem Shqipni, hem Kosovës, shqiptarve. Gjithve, shqiptarve, ku du janë? Shqiptarve, tona unë. Gjithashtu dhe unë falenderoj dhe mësuesin e gjuhës Shqipe dhe në të njëjtën kohë koordinatori qëndrës kulturore të Kosovës që është në Stambol, zotin Kjamil Bitishi, i cili sot mëftoj edhe mësoli këtu. E falenderoj nga zemra edhe për punën ti patriotike që po bën, edhe për këto çështje që gjithmonë i gjurmon shqiptarët kudo që janë në Turqi. Miru pashin e program tjetër.